Po. Ne na vetë, s'kena më bërë. Po që kena dhe kemi? Ta jap unë atë që më ka dhënë Jonida. Edhe e puthim Jonidën pastaj. Po imagjinoj edhe mua shumë, po imagjinoj atje. Tash, si mund të jetë Jonida duke e parë gjën tonë nga jashtë. Se Jonida ka qenë e para që i kam thënë, jo Sara, i kam thënë Jonidës. E di, më tha, e dje. Jonidës ja kam thënë të parë. Që tha Jonida? Atëherë? Jo, them. Por kishim këto psh, psh. Sot që nuk më nuk shumë zemër. S'ka që të keq. Ose ma vëndë kështu. Pastaj më thot, përpiqej të më jep të zemër, edhe më thosh, nuk më pëlqen, nuk më pëlqen këtu, lej për jashtë, shife jashtë si tua. Pastaj, e kishte merak atë ditë që pash që shkova unë, që pash klipin, edhe kur kam dale qeshur, Parë. po, kur kam dale qeshur, u gëzua shumë. Edhe tha, e pash ishte në stres. Tha, shumë mirë, tha, shkoj shumë mirë, tha, sa i qef, e kështu. Edhe ndjeva që u çlirua një çik, se ishte në merak. Se nuk e jepte veten te unë. Po, Fort ka marrë marrë, fort. thash te ma thash. Magdalena. Shpirt. Magdalena. Tesh, ka me të bë gjatë tjetër? Do me i rregulloj pak para se të nis kremi, buzët, flokët. Ma për jarë gocë, hajta të bësh buzët dhe njërë. Kam hasë Blerina sot ikën. Ja, Kam hasë dhe ikën sot. ja. Për bërën, për shembull, e di që mund të jetë. Jo mund të jetë, po e di që do jetë tek ata më pak. Do jetë pa diskutim, po me ikë, ja. Po, Blerina, ideja është që nëse hyn te të pa preferuarit, ikën. Do kështu tha. Pa mirë, ma, ma ta thot. Jo, u duk shumë. U duk alla Jonida, kur e mori vendimin që ishte e sigurt. Jam lidh shumë me Blerinën. Ma, ma heka dhe Blerinën. No, man. Kam si si. Motër. Po, Në di. komplet. Është. Se s'mundem dhe ta flas shumë. Ajo nuk e ka të lehtë këtë pjesën e aty. Sepse më erdhi një ditë më pyet, më tha, a çalloj si është situata, a kupton jashtë, që i thash, s'bën dot gjë, më kupton? S'po do gjë. Është e mërzitur prej të mbahet mend që ta thash që është një situatë me një person që kemi aty. Dhe erdhi dhe më pyeti që ky person, se kjo se njifte, si ja dinte historinë, si ja dinte gjën, a më kupton? Jo. Blerina. Po. Nuk e njifte këtë më përpara. Po. A, që e mori vesh. Që edhe këtë gjën po e kalon pak. S'është e thjeshtë. Pastaj edhe Bora i shef ca gjëra, se shumë A, qa? I shef ca gjëra dhe i bën kastile. Kastile. Personazh negativ. Girl code zero. Zero girl code. S'ka. Se është ajo mania me ka Po, po. me dalë përpara, me Po, e di. Një herë në jetë. Unë i sinqertë. Alone të Samantës. Shkëllime. S'po më dilë, në më. Mendon që mund të të vinë ndonjë surprizë sot? Mu? Po, të shti, më thonë jo, Unë them po. E nëse jo sot, po ne, nesër. nesër. Mu e shumë për, Po, a po jam të keqe. qa ëndrre? Po, Qa? një ka fill ka gaj su që, Qa ëndrre i ka? thash lutem, Po, lutem si është. qa ëndrre ka? Shumë, shumë të keqe, duhet me pasë. Është shumë keqe. Ishte i mërzitur, Që çfarë? diqe, jo, I së- Le, le. S'di, jam Le, nuk shpirt, e le, jo, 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 s'ka gjë. Ha? A kishte pyet? Po, po, më thirrin, thirrin, vë isha te, te delet, futa vrapën. Ta nam. Kishte fol, po? Edhe jo, kështu është të të ta mirë. Reqe. Se kam këtë pjesën e ëndrrave, unë që Që të dalin. rrallë ndali. Edhe në kohën shumë nga nëna eme, nëna eme kur kur shoh kështu lloj ëndrrash, do të thonë, ëm po thuj se Ndodhin. Ndodhin. E ka si unë. Po. Edhe ideja është që tu kanë larg, na jena shumë vite që jena larg, që jetojmë ne. Mami, Edhe babi larg, janë si. këtu. Janë në Itali, po janë larg me, shumë larg. Okej. Më afër Shqipëria, më afër Shqipërinë e kam se sa nanën e babën në Itali. Edhe këto kohë të fundit, imagjino takon në Shqipëri. Se ja vlen, Po. sepse ata janë në veri të Italisë, unë jetoj në Romë, edhe me makinë janë një 5 orë e gjysë, 6 orë kështu. Me tren një 4 orë e gjysë, dhe ecim një ma shpejt treni. Ka një kosto të diqë në autostradë ose me bilet treni, ka, edhe plus edhe fakti që punoj shumë, edhe unë edhe ato punojnë shumë, do thonë, nuk kena, Po. nuk kena se si. Pra, kur je larg, a kupton është gjithmonë i maraku që shumë fishohet. Kur u bën, imagjino, unë kam ik 19 vjeç. Edhe Nesër po më shi 37, sa do po më shi 37, sa i bjen, gati 20 vjet. Larg. Të fjalgoj. Edhe të amplifikohet ai maraku. Edhe sidomos të mrena, kupton, po janë rtillë, E di. shumë ha. Baba ka pas dhe shqetësime po të fundit, po është pak e Pas në mendje, po. e maraku që të jetë mirë, do të thonë. Është mirë, eh, mirë, kam dhënë krejt mirë. Po atë fjalë për gjërën që s'kontrollohen. Është meraku nga që po, unë mendoj nga që po të afron ditëlindja, edhe normalisht të Po, i thash edhe mungojnë, mram. e, të mungojnë Jo, njerëzit. ditëlindjen se kam festu, ka shumë vite që se festoj, më ke nolë rrallë, shumë rrallë, që se festoj me familjen tam. Për kësaj largësisë, s'ka qenë kurrë, ma me lini djali, me ishte i vogël, edhe lëvizjet ishin vështira, para djalit po kisha me i punë, edhe se kam pas për si mjet, më ka hyp ajo në dëshira e madhe me e pa Imagjino të kenar. No, se besoj. A? Jo, Ashtu theja dhe unë. Jo, se besoj për vllajin, po. no, nuk e besoj vërtet. Nuk e tham kot, më tha, nuk e tham për kështu. E di, e di, se kuptoj. E tham unë se po ashtu ke edhe një pari kam thënë se kanë punë, e kupton, kanë punë, kanë halle, kanë Po, ama ti ke kaluar disa gjëra këtu dhe mendoj që Për nëse unë për ashtu temën i kam kaluar, ke parasysh, nuk Mirë. shkrejtit nuk kanë faj ato. Vetë kam zgjau me i këto, e kam ditë çdo gjë mund të note, në fund fundit. Është edhe fakti që unë jam i tillë, se për shembull dikujt tjetër nuk e kishin ndiku si më kanë ndiku mu, po unë jam karakter i tillë, natyrë e tillë, jam ndiku ma shumë se sa duhet. Po. Um, ajo pa, e pjesë pa, më vjen shumë keq se ato të më njoftë mu me siguri, Jam mërzit. ato dy prerë kanë vujt ma shumë se unë, kupton, të më pa mu të vujt. Atë periudhë, atë 7 diqin, 8 diqin, 9 diqin, ca pas gjatë. Edhe, që me bërë? Sa më i vogël. Mirë. Por është për prap. po ideja e prindve që për ta do mes gjithmonë i vogël. Ose ndoshta mund të ketë ardhur Tea. E, Tea mbase, a ka më të thjeshtë Tea? a e te se ka të thjesht se ka punë, ka djalin. E, ka djalin e vogël, Enea. A i ke fshefut këto të dëshirat? E? A i kishe fut këto? E, po. A. Se nëse i ke fut, E, tha ma shumë unë e di që produksioni që s'ban për Enea, kupton, të di. Pra nuk e kam dyshimin aty. Se aty po i thoja edhe Kam Sonit. dyshimin te prind. No, nëse produksioni e... Aty po i thoja edhe Sonit, ne të treja, unë, Bora dhe Soni, do kemi vendos të njëjtën dëshirë aty, takim me vllajin. Dhe ata nuk kanë pas se si të bënin tre prime, tre vlezër. A kupton, dhe Po, kanë po, bërë, kanë ideuar të tillë që ti sjellin të tre. Hajde, me Hajde, Boros. hajde. Hajde. Hajde me bo. Hajde, hajde, Bora, hajde, hajde. Hajde, Bora, hajde. Hajde, Bora. Hajde se mbaruam. No, ma s'ka gjë. I tham. Si një vetë. Kryt punë, ka shpejt. A, pa, po vini pret.